Ok, me gjitha të ju thatë, jam deputet i Durrësit. Çfarë ju thot fakti, për shumbull që një qytet i rëndësishëm si Durrësi, 70% të ardhurave, që mbledh e shpenzon për të groposur plerat në Tiran? Këto janë pastaj muhabete, kjo shifër nuk qëndron asë në qelë dhe asë në tokë. Durrësi ka pasur një problem... Cila është shifra juaj, me që nuk qëndron e imja? Unë merë kryetarën e bashkisë të shpjegoj shifra tani, unë nuk jam këtu për të shpjeguar shifra të çdo bashkie, por kjo... Dersa hodhët poshtë këtë, do të thotë që keni shifra tuaj. Kjo nuk qëndron asë në qelë, asë në tokë, nuk ka asë 1,7% që shkon për punimin e mbetjeve, por Durrësi ka pasë një problem të tmerrshëm, që ka qenë problemi Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, një gangren gjigande, që ishte fusha e, ose më sakt, vargëmari i plerave në Porto Romano, ku literalisht, jo metaforikisht, ushqeshin derat, dosat, bualicat, dhe prodhoi një helm i përditshëm në një krater qelbi që u bë motiv i shumë medjave ndërkombëtare për të treguar se ç'ishte Shqipëria turistike. Sot ajo gangren është pastruar komplet, në vend të asaj gangrene ka një ekopark dhe nga ana tjetër Durrësi për shkak të asaj gangrene dhe për shkak edhe të një organizimi jo dhe aq të mirë në kushtet e zgjerimit si njësi administrative, si vendore pas reformës, kishte problem të madhe me pastrimin. Dhe, okay. Dhe merita kryesore e anit është që po e kthen çdo ditë Durrësin në një bashki që do të jetë shembulli i pastërtisë. Ok, me gjitha të merë edhe shumë para me vete, gjithë çështja e dërgimit të plerave nga Durrësi në Tiranë.